I shoqëruar nga bashkëshortja Aurela, vajza Dafina dhe Victoria, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha marshoi në shesh para kryeministrisë, ku u mbajt protesta popullore për të shpallur atë që opozita e quan Republikë të Re. Basha tha se shqiptarët sot janë mbledhur për një ndryshim të madh, dhe nga dita e sotme sipas tij asgjë nuk do jetë si më parë. Nuk jemi mbledhur kaq shumë sot për një ndryshim të vetëm. As për një ndryshim të vogël, por për ndryshimin më të madh në 27 vite të historisë tonë kombëtare. Gjithçka duhet të ndryshoj dhe fal bashkimit ton, fal qendresës tuaj, me ndihmën e Zotit, gjithçka do të ndryshoj, asgjë nuk do të jetë më si më parë. Kryetari i opozitës tha se shqiptarët e bashkuar nuk e njohin më Republikën e Vjetër, ndërsa sot sipas tij, ai u shpall objekti i arkivit të Muzeut Kombëtar. Republika e Vjetër sot shpallet objekt i arkivit të Muzeut Historik Kombëtar. Ne shqiptarët e bashkuar nuk e pranojmë, nuk e njohim e nuk do ta njohim më Republikën e Vjetër të krimit dhe drogës. Tubimin e qytetarëve në bulevard Basha nuk e quan protest, por referendum i shqiptarëve të Republikës së Re. Ai u bëri thirrje qytetarëve të bëhen gati për marshimin final, por pa dhënë datë kur ai do të mbahet. Ky është referendumi i shqiptarëve për Republikën e Re. A jeni gati të qëndrojmë të bashkuar? E të bashkojmë përsëri këtu në këtë shesh, derisa Republika e Re të jetë realiteti institucional, kushtetus dhe qytetar, me zgjedhjet e lira të ndeshme që po vinë. Kështu si që mblodhen sot në këtë referendum, të jemi gati për të tretën të vërtetën marshimin tonë final. Kryetari opozitës u shprej vendosur të mos lejoj zgjedhje pa opozitën. Nuk do të pranojmë kur rikthimin e monizmit dhe zgjedhjet pa opozitën, ti harroj Republika Vjetër e çdo kush që qëndron pasaj. Për gjithë forcat e rendit të angazhuara për mbarvajtjen e protestës, kryetari i Partisë Demokratike kishte një falënderim të veçantë, ndërsa i siguroi se opozita forcën nuk e ka tek dhuna. Vëllezër dhe motra, të majtë që nuk jeni sot me ne këtu, dhe ju vëllezër dhe motra të policisë shtetit që ju përshëndes përzemërsisht. Asnjë frikë nuk duhet ketë askush. Forca jonë që ditën e parë nuk ka qenë dhuna. Forca jonë që ditën e parë nuk ka qenë forca. Forca jonë Chelsea Art i derës historisë që apim sot është bashkimi ynë, është qendresa juaj. Pas mbylljes së protestës, Basha i shoqëruar edhe nga ish kryeministri Berisha, bashkë me qindra protestues marshuan në bulevard, ndërsa u ndalën për pak momente pranë memorialit të heroit të demokracisë Azem Hajdari. Protestuesit e shoqëruan Bashën deri në seli, ndërsa morën nga ai mesazhin e fundit. Pas mbylljes së protestës masive, çadra para kryeministrisë qëndroi hapur, ndërsa disa protestues vijuan të qëndrojnë brenda.